që pëndohë, në që digjit bota, dhe ju e përmendat e përshkuat bashkë me të fituarit në emision. Komponenti dytë ka të bëj me qëndrimin e Rusisë që të mos ndërhyjn të tjerët, sepse kjo është një çështje mes Rusisë dhe Ukrainës, dhe këtë presidenti Putin përpara dy ditësh ka bërë të qartë. Elementi i tretë, që lidhet natyrisht me pozicionin e Këshillit të Sigurimit dhe të Kombeve të Bashkuara, ka të bëj me qëndrimin, pra me atë që është absolutisht e qartë dënim i një akt të qartë të klasik agresionit të një vendi në një vend tjetër. Elementi i katërt ka të bëjë me koston në ekonominë globale, ju e përmendët dhe jam i sigurt që do të filloni me tej. Po do lidhet me zonën Arapi në Gjermani, që ajo Gjermania ka shpullën e parë ekonomike. Po? Elementi i pestë ka të bëjë me koston për vetë Rusinë, pra siç e kam përmendur, që do jetë enorme me sa duket, po. Ashtu edhe partnerët evropianë do të thënë që Rusia do të ketë pasoja të jashtëzakonshme për këtë veprim dhe ka qenë paralajmëruar. Dhe elementi i fundit dhe i gjashtë ka të bëjë me llogaridhënien. Natyrisht nuk kemi akoma aty, por është absolutisht pjesë e gjithësaj e këtij kuadri. Ajo që po ndodh sot në Këshillin e Sigurimit, dhe mund të them që në këto 3 javë ka pasur 4 takime të Këshillit të Sigurimit, duke u marrë posaçërisht me çështjen e Ukrainës në faza të ndryshme, deri në takimin e mbrëmshëm që ishte një nga takimet emergjente, kur në mes të Këshillit të Sigurimit, dhe ka dy ironi në këtë mes. Ironia e parë është që Rusia është president e Këshillit të Sigurimit gjatë këtij muaji, po Rusia është president këtë muaj, dhe kjo ishte presidenti e Këshillit të Sigurimit, shkel e para traktatet ndërkombëtare të garantuara nga Këshilli i Sigurimit, nga Kombet të Bashkuara. Kjo është ironia e parë e kësaj situate, dhe ironia e dytë është që Rusia e lajmëroi atë që ishte paralajmëruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i numër vendesh evropiane përfshirë Shqipërinë, që ndërhyrja u bë gjatë momentit kur Këshilli i Sigurimit ishte duke analizuar situatën, frikën e një rreziku të një përshkazimit të mundshëm. Eksakt në mes të mbledhjes Këshillit Sigurimit erdhi lajmi që filluan goditjet e para ndaj territorit të Ukrainës. Ju ishit në mbledhje? Ne ishim në mbledhje, ndër Shqipëria ka qenë vendi i parë që ka folur djesht, siç u tha, Shqipëria në këtë dosje ka një rol parsor, se është në linjën e parë, është në pozicionin e penmbajtësit, pra atij që propozon tekste, atij që kërkon mbledhjen për këtë çështje, dhe Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara janë duke punuar sot për të paraqitur sot në darkë vonë ose nesër një rezolutë të posaçme Këshillit e Sigurimit me elemente nevojshëm për të dënuar në mënyrën më të qartë, më të prerë. Shqipëria po e paraqet këtë rezolutë? Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë bashkë autorë të kësaj rezolute. Ndërkohë, cili është reagimi i Kinës, zoti Hoxha? Dëgjova presidentin Biden që në përgjigje të pyetjes i gazetarit tha që nuk kemi folur akoma me Kinën, ose nuk kemi raportuar me Kinën për sankcionet ekonomike. Pra nuk po përgjigjem. Kina ka dalë me deklaratë, deklaratë evazive ishte ajo, çështja është. Po. Kina ka mbajtur disa deklarata në Këshillin e Sigurimit. Si? Kina ka mbajtur disa deklarata në Këshillin e Sigurimit dhe natyrisht ka pasur deklarata edhe në Pekin. Qëndrimi i Kinës është jo i qartë. Kina nuk ka përmendur elementë thelbësore që kanë qenë pjesë e diskursit të qendrimit kinez për të theksuar sovranitetin dhe mostënimin e integritetit territorial, që është një ndër qendrimet klasike të Kinës në arenën ndërkombëtare. Në rastin e këtij akti agresioni, Kina ka qenë me një gjuhë më pak të drejtë për drejtë, por qendrimin e saj e dashojmë ndaj rezolutës që do paraqitet në Këshill. Po rezoluta do jetë testi i Kinës, ndërkohë që ka një frikë në mediat ndërkombëtare që mund të jetë një kërcënim Tajvanin nëse perëndimi toleron tek Ukraina. Ajo që është përmendur disa herë që ky akt cënon sigurinë evropiane rradhë të parë, cënon rendin botëror siç e njohim të krijuar mbas luftës së dytë botërore, cënon elementet thelbësore të ligjit ndërkombëtar dhe cënon absolutisht çdo nen, çdo fjalë, çdo shkronjë të kartës së Kombeve të Bashkuara, sigurisht do të ketë mënyra se si do të trajtohet. Qëndrimet që do të mbajmë, natyrisht që kanë ramifikime të tjera mbi elemente të tjerë të ngjashëm apo të parafrushëm në rajone të tjera. Prandaj është shumë e rëndësishme për të parë se si do farë qëndrimi të qartë do mbajë Kina dhe natyrisht se çfarë interpretimi do të bëjë këtij fenomeni.